Abra, Bob, scopo. Bobby, ia mama, Bobby. Da, gata. Ba, gata. Cam să vin, mână de tractor, spit, spit. Eu când o mă viz în așa când bomba. Bambu-bambu-boba. Cu-și bambu-boba? E dhe vă păpăși, n-am hupet arroz që kiç. E dhe viz în așa când bomba, rămază ma kiç. Mirdita. Mirdita, mirdita. Qushje, a je mirë? Ku kuktat kreditit? Mirë, fëndesë, se ne hajni mirë. Mirë, qushje ti. Shakë një fundër atë mirë? Po, po, mirë, mirë. Po, lëni. Ka pak, ka pak, po ti qushje. Mirë, bra, së nërë, gjallë, ka përcenë qështë. Erdhëm me ju vizitu, se s'kini arë me pagu kreditin, heq. O, po, që ty, unë, jem konë spital, dhe të valohë, e s'mutë, në konë përsa s'kumutë, në korë, kezë, që s'kumutë, as më lajmëru, po, telefonin... Jo, s'më që më të marrë, asë në telefon, heq s'ke mujtë më të marrë. Mi ka pas dole a fatë, të qysh, kartelës, telefonit, e ta në mos sënjë, asë me thira, së di. Se di, në kreditin, kërë e ku marrë, a i vlovë në mujtë, ku më pa Jo, ti kip muj për muj me paguratën. Po, në kërë këmë marë kreditë, këmë thonë mujt. Në mujt me mi që u për qënë, së mësë mojë. Muj për muj ke pas me paguratën ratën, sa të ka ranë, sa të ka taku atë. O, po, bre, po, se di u bomë, valoj, se di. E, valoj, tash du të me ta marë traktorin. Po, këmë e marë me marë, se ashtu kështu kësë punë, me pas punu kësë shra një kredit heqë. Shka?